Ekspozita, edukim, arkivim, digitalizim kanë qenë fokus të punës së Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi që realizoi në vitin 2022. Drejtori Luciano Obedeni në raportin vjetor sqaron për mediat. Ekspozita parë e vitit 2022 ishte ajo e dy artistëve italian, Chiara Alice Rizzi dhe Alessandro Laita, kujtesa e ajrit. Ekspozita dytë vjetore ishte ekspozita Expoze, e kuruar nga Orestia Capitani. Ekspozita 3 vjetore ishte ajo e fotografes Gjermani Luta Bendenberg. Është Pietro Marupi, një fotograf në Shqipërinë Osmane. Është një ekspozit e realizume në Muzeun Etnologik të Prishtinës. Ekspozita 5 është ekspozita fotoreporterit frances Michel Sedbun. Fotoreporterin kohën e duhen, vallin e duhen. Botimet edhe publikimet për herën e parë muzeu. Sjallin një program të ri, atë të eseve. Punë të ri, të cilat kanë pasë që në fokus ciklet e mërshme shkollore, të që një përbam për imam një 19.548 negativ, 31 albumësh, 33 objektësh fotografike. Në basën e parë një një që njëshën kemi përpunu digitalizimin e 23 regjistrat të inventarve, 16.833 faqe. Dhe në vitin që la më pas, digitalizimin e 78 regjistrave vjetër në numër 11.780 faqe. Viti që la më pas cilësohet më i suksesshëm, duke përmbysur shifrat e vitit 2019, të ardhurat u rriten me 30%. Në vitin 2022, Marubi pati 15.624 vizitor me pagesë. Statistika e cila ne na ban që t'jemi shumë entuziast për punën që është bërë në vit, është pikërisht krahasimi me vitin para pandemis, me vitin 2019. Pra, ne jemi 12%, kemi 12% rritje të vizitorve dhe 30% rritje të ardhurave nga shitja biletave. Sa i takon digitalizimi të plotë të materialeve, Bedeni thot se me shumë gjasa, kjo kërkon më tepër kohë se sa ishte parashikuar për shkak të mungesës së stafit, ndërsa aplikimi për UNESCO tashmë është në duart e Ministrisë së Kulturës. Procesi i digitalizimit të gjithë arkivës është një proces i cili me shumë gjasa do të shas shumë më shumë se sa viti 2027. Për sa i përket çështjes UNESCO-s, Muzeu Marubi, siç edhe ne ju a kemi prezantuar këtu përpara, ka plotësuar gjithë dokumentacionin dhe ja ka paraqitur Ministrisë së Kulturës. E gjithë çështja është thjesht me tej. Sfida e këtij viti mbetet vizitueshmëria, e cila pritet të jetë më shumë se viti që lan pas. Kjo për Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi arrihet me një program ambicioz nëpërmjet 4 ekspozitave të përkohshme, 2 ekspozitave udhëtuese, 8 punëtori profesionale, 2 praktika profesionale, 12 biseda e ture, 2 thirrje të hapura për artist, 2 ese për hulumtim, 1 botim për kritikën e imazhit dhe 2 restaurime objektesh, të cilët pritet të realizohen gjatë këtij viti.